Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu selamu ala men la nebiye ba'de. Jemi me librin El Edebul Mufrad. Tema radhës e sjell autori Imam Buhariu, Allah më shiroftë, thotë: ftesa në Islam nënës së krishterë. Pra do të na tregoj neve me anë të kësaj teme se nga sjellja e mirë dhe është sjellja më e mirë që mund të shfaqë fëmia për prindin e tij është ftesa e tij në Islam. Pra kur fëmia është musliman dhe prindërit apo njëri prej tyre akoma nuk është bërë musliman. Dhe sjell për të gjë hadithin e Ebu Hurerës, i cili thotë se nuk ka dëgjuar për mua dikush, qoftë ai çifut apo i krishterë, vetëm se më ka dashur. Vetëm se më ka dashur. Nëna ime akoma nuk ishte muslimane, thotë, dhe unë e ftoja atë vazhdimisht në Islam, por ajo refuzonte. Kështu që erdha te profeti alayhi salatu selam dhe i thash: "O i dërguari i Allahut, lutë Allahun që ta udhëzoj nënën time." Profeti alayhi salatu selam u lut, dhe kur un u largova prej tij dhe po shkoja tek nëna ime, dëgjova pranë portës së saj që ajo më thiri: "O Ebu Hurera, un jam bërë muslimane." Me një herë kthehem tek profeti alayhi salatu selam për t'i treguar të lajm të madh, të lajm të mirë, dhe për t'i kërkuar përsëri atij dua për mua, duke i thënë: "O i dërguari i Allahut, lutë Allahun përsëri për mua dhe nënën time." Dhe profeti alayhi salatu selam tha: "Allahumma 'abduka Abu Huraira wa ummuhu uhibbuhuma ila an-nas." O Allah, ky është robi jote Abu Huraira dhe nëna e tij, bëja ata të dashur tek njerëzit. Në këtë ndodhi tregohet për nënën e sahabit të nderuar Ebu Hurera, por gjithashtu del në pa dhe sjellja e mirë që kishte Ebu Hurera me nënën e tij, i cili e ftonte nënën e tij në Islam, dhe kjo nga dëmshuria që kishte ai për nënën e tij, nuk dëshironte që ajo të përfundonte në ndështimin e Allahut në botën tjetër, dhe si rëdhoi e ftonte vazhdimisht në Islam. Pra nuk mjaftonte me një herë, dy herë, por davja e tij, ftesa e tij në Islam ishte në mënyrë të përsëritur. Dhe ky ishte hapi i parë që bëri Ebu Hurera radhiyallahu ta'ala anhu. Hapi i dytë ishte lutjet që ai bënte. Pra i lutej Allahut të lartësuar që ta udhëzonte nënën e tij. Ndërsa hapi i tretë, kërkimi i lutjeve tek të tjerët për nënën e tij. Shkroi tër profeti alayhi salatu wassalam dhe i tha: "O i dërguari i Allahut, lutë Allahun për nënën time." Pra lutë për udhëzimin e nënës time. Dhe profeti alayhi salatu wassalam e luti, dhe duaja e profetëve është e pranuar tek Allahu i lartësuar, dhe nëna e tij u bë muslimane. Dhe kur afrua Ebu Hurera pranë shtëpisë së tij, nëna nga gëzimi, pra sepse e dinte që ky lajm do ta gëzonte djalin e saj, ja dha me një herë sa po dëgjoj pra hapat e ti, pa e para koma mirë, i tha: "O Ebu Hurera, unë jam bërë muslimane." Dhe Ebu Hurera, i gëzuar nga ky lajm i mirë, shkon të profeti alayhi salatu wassalam për t'i kërkuar dua lutjet e tjera, kur pas se si Allah i lartësuar ja pranoj shpejt duan profetit alayhi salatu wassalam për të, dhe i tha: "O i dërguar i Allahut, lutë Allahun për mua dhe nënën time." Dhe profeti alayhi salatu wassalam e luti, duke thënë: "O Allah, ky është robi jote Ebu Hurera dhe nëna e tij, bëj ata të dashur tek njerëzit." Kjo fjalë e profetit alayhi salatu wassalam, bëj ata të dashur tek njerëzit, ka lidhje me atë që përmendi Ebu Hurera në fillim kur tha: "Nuk ka dëgjuar për mua ndonjë njeri, qoftë ai çifut apo i krishterë, vetëm se më ka dashur." Pse e ka dashur? Rrjedhoi e pranimit apo rrjedhoi e duas së profetit alayhi salam për Ebu Hurerën dhe nënën e tij. Dhe prandaj sjellja, nga sjellja më e mirë që mund të shfaqë muslimani me prindin apo me prindërit e tij, është ftesa e tyre në Islam. Pra nëse njëri nga prindërit e tij apo të dy nuk janë akoma musliman, atëherë ai duhet të përpiqet në udhëzimin e tij e tyre, të ndjek hapat që ndoqë Ebu Hurera, të ftojë ata vazhdimisht në Islam, dhe ftesa që ai duhet i bëjë tyre në Islam të jetë në mënyrën më të mirë, të jetë një ftesë me butësi, me dashuri, me sqarim,
me sjellje të argumentave, jo një sjellje me jo një ftesë me kërcënim, jo një ftesë me harbutëri, me ngritje zëri, me mosbindje ndaj tyre, sepse ky nuk është nga morali i muslimanit. Dhe zemrat nuk janë në dorë të njerëzve, por në dorë të Allahut të lartësuar. Innaka la tahdi man ahbabt, walakin Allaha yahdi man yasha. Ti nuk mund të udhëzosh atë që dëshiron, thot Allahu i lartësuar, por është Allahu ai i cili udhëzon kë të dëshiroj. Prandaj detyrë për njerëzit, detyrë për fëmijën në këtë rast, është vetëm paraqitja e argumentave, është vetëm përcjellja e ftesës, përcjellja e mesazhit të Zotit ndaj përprindërit e tij. Dhe gjithashtu të lutet, i lutet Allahu të lartësuar, të shfrytëzoj momentet ku pranohet lutja, ndërmjet ezanit dhe ikametit, kur është në sejdë, në ditën e xhuma, kur është në agjërim, në pjesën e fundit të natës, pas veprave të mira e tjerë. Pra të ketë një dua të vazhdueshme, të mos ndërpres duan e ti, të mos humbi shpresën në udhëzimin e prindërve të ti, sa do të mëshuar që të jenë ata, sa do vite që të kenë kaluar nga koha që ai fton. Vazhdimisht atë në islam, le ta vazhdoj duan e ti, sepse zemrat janë në dorë të Allahut të lartësuar. Por gjithashtu ti kërkoj dua dhe të tjerve, pra nëse një në shoqërinë e ti njerëz të mirë, pra që spikat të kata devotshmëria, pra njihen si njerëz të rregullt në fenë e Allahut të lartësuar, atëherë le ti kërkoj atyre lutje, siç bëri Ebu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, shkroi te profeti alayhis salam. Dhe këtu duhet të ndalojmë pak. Pra Ebu Huraira nuk ju lut profetit alayhis salatu wassalam, por i tha, o i dërguar i Allahut, lutë Allahun për mua. Pra i kërkoj profetit alayhis salatu wassalam që ai ti lutej Allahut. Kjo për faktin se profeti alayhis salatu wassalam, edhe pse ishte i dërguar i Allahut, njeriu më i dashur tek Allahu, profeti më i mirë, me gradën më të lartë në dynja dhe në ahiret, prap nuk ishte asgjë në dorë për veten e tij e jo më për të tjerët. As udhëzimin dhe humbjen, as të mirën dhe as të keqen, as dëmin dhe as dobin. Por ajo që kishte detyrë profeti alayhis salatu wassalam nga Zoti i tij, ishte vetëm përcjellja. Ja juha rasul, balligh ma unzila ilayk. O ti i dërguar, përcjell atë që të është zbritur ty. Dhe këtë gjë profeti alayhis salatu wassalam e bëri në formën më të mirë. Prandaj profeti alayhis salatu wassalam ishte njëri i dërguar nga Allahu, por nuk ishte cilësi hyjnore, nuk zotronte asgjë nga pushteti i Allahut të lartësuar. Ne nuk i lutemi profetit alayhis salatu wassalam, por e duam atë, respektojmë atë, e nderojmë atë, ecim në rrugën e tij dhe lutim Allahun të lartësuar që të na bashkojë në xhenet me të. Prandaj kur një njeri njeh në shoqërinë e tij njerëz të mirë, pra që shpresohet se mund t'i pranohet atyre lutja, atëherë i kërkon atyre që t'i luten Allahut për të, pra jo t'i lutet atyre, jo të besoj se ata kanë në dorë udhëzimin, si që bëjnë disa duke pretenduar se me që filani apo alani janë shenjtor, duke shkuar të varët e tyre, duke vendosur fotot, portretet e tyre për para, dhe duke i lutur atyre, kjo gjë është e gabuar, konsiderohet i dhujtari, konsiderohet nga gjunahat më të mëdha, o kale rabbukum e dyruni, este gjibilekum, ndërko që Allah i lartësuar thot, dhe Zoti juaj ka thënë, më lusni vetëm mua, e unë do t'ju përgjigjem. Prandaj çdo kush që i lutet dikujt tjetër në vend të Allahut, kushdo qoftë ai tjetër, profet, melek, engjël, pra, i ashtuquetur shenjtor, apo qoftë faltor, apo diçka tjetër, ta di se ka bërë gjunahun më të madh që Allahu nuk e fal kurrë nëse vetë ky njeri nuk pendohet dhe nuk distancohet dhe nuk largohet përfundimisht prej këtij veprimi, prej këtij për kësaj padrejtësie dhe që është shirku i dhujtaria ndaj Allahut të lartësuar. Dhe u lut profeti alayhis salatu wassalam dhe tha, o Allah, udhëzoi nënën e Ebu Hurairës, dhe nëna e Ebu Hurairës udhëzua, dhe kur pa Ebu Huraira këtë mirësi të madhe nga duaja profetit alayhis salam për të dhe nënën e tij, shkroi përsëri te profeti alayhis salatu wassalam. Shkroi për ta gëzuar, për t'i dhënë si harishin e madh, lajmin e mirë që nëna e tij udhëzua dhe Allahu ta pranoi ty lutjen. Por edhe për t'i kërkuar diçka më tepër, o Allah, o i dërguar i Allahut, lutë Allahun për mua dhe nënën time. Dhe profeti alayhis salatu wassalam luti duke thënë, o Allah, bëje të dashur Ebu Hurairën dhe nënën e tij të njerëzit. Dhe Allahu ja pranoi edhe këtë dua. Prandaj Ebu Huraira tha në fillim të hadithit të tij, të tregimit të tij,
se çdo kush që ka dëgjuar për mua, qoftë ai edhe çifut apo i krishterë, pra edhe nëse nuk ka qenë musliman, vetëm se më ka dashur mua. Kjo si rrjedhoi e pranimit të lutjes së profetit alayhis salatu wassalam për të.